كوين تو سامي سات نه چنيل تام اون ام زويا د سات ديام ين اكتيف مين فيتو تري سات ديام تشيني كاي شيني نات لو فوزا غزان كوتا بني لايم رم ديام فو نو كام تلو باش فوزا ن بلين كتو تشي نات لو كراك او سا فول كتو تشا لينغون كام يلو بوش كومون ني مشكا كو كيت فوزا غزان كوتشن كتو تشا كينا ان فيلم تاش ين كاي شيني كينا ن فيراري ماي سبيت بوفام سا اوشتن فوزا غزان كوتا بو كتو تشا نو كينا بون ن فيراري بو سات دون ابوني تيست Krejt në mod testi në lujnë, zë mod testi lujnë së kena me bo gjatë testit edhe kejrit, kështë që dem lujna, se shumica më kanë thotë za nuk më ka punu lujna, kështë që dem jeni ka esheni krej ka nuk është lujna jam se nuk muj mi hi online, kështë që tash ju kalëzajnë të toje, nuk muj dhe më thonë me bo të shka online, vishdo mi jo u kalëzu, për shembol jashtë, ku dolem jashtë këso shpis, e shumë se nuk mujna mi hi online dhe. Okej, okay, u lejzë radi jad jam. Vi sta nolëm një rëdin. Okej, okay, e kaluva. Që edhe njëherë e kaluva djem, okej? Okay? Radio off djem, jeni ka esheni, dhe më thonë online nuk mujmë i me du se jena offline. Jeni ka esheni, po thetë e fëtë në zblokit ju Xbox Live parentalash, po thetë control setting, dhe më nuk mujna mi online. Kështë që lujna është ty po nuk rek, linkën e kësoj kërë këmë shka ku, dikon nuk e di bashkë si gotë. Edhe një lajmë djemë nëse ma një në zonin pak dine për grep. Shemica më ka thotë zak i pos me postu video në setupit të më vjen kes djemë. Shkak se s'kom pos ku me bo setupin, kështë që qëtë video për qesë sa mus me mungu në YouTube. Kështë që ju kësha lu qëtë video sot mëni me për ka me like. Linku në pusha e lo dëndu dhe shkene e dalëndani me të rend edhe tutje dhe më thotë. Kështë që e kina pos një video po linku një udoa për të push për ta cëtë janë tri. Kështë që tash djemë që dina me bo. E kena një super bish, dhe më këtu kire të prishen, po në du me, në jesës po du me testu këtë Ferrarin, po dëna me shku me bli BMW në M-Pelshen fë vajqin. Kështu që dhjem nëse ma një zonin edhe njerë, di nëse zonin e kam katastrof, katastrof e kam, përshkak se gripe, kështu që fillim e për i tonëve, shku i natë e festivali edhe, për bli në BMW M-Pelshen fë në vajqin, kështu që atë kërë nuk e kam më në ne, kështë me që të kërë unë përdu me bo test e Forza Horizon Fall, në më okej, okay, di kena për matë mire, visë së mujna me lu online, kështë që shkëna të kërët, në më okej, okay, në më shumë kërët si në Forza në temë të blenë. Kështë që dhjema ta cëtë kanë që e për shka ku lujnën, ja ulo linkën edhe një poshtë, më në më shku me shka ku lujnën Fall. Okej, okay, e kena BMW 2018, jeni ka e shene një super bish, një kërë, unë pëlqen tepër. Më fanë si BMW-së jam djemë, kështë që përshkëna përja bëna një gjithë special. Të kallë të përja lojmë, kështë e kallë të përja i ka shumë sekse, 105.000, edhe këto djemë kena pore shumë nëjse gjithë bilionë. Ok, djemë, tash u këthim, dojna me shku me blej BMW M-Passion F90 2018, që jeni ka ishe një kokejrë shumë, që e BMW-ja ko është, më duke të kom blej, ku e kom të stu dhe me thonë, pak lojnë në fillim, kështë që e kena një super bish, një gjithë kallë të djemë, nuk po du me bo një gjithë tjetë pët. E kallë të rapiri ka shumë sekse, gëjnë 105.000 po kështej, ka kështë që për blejnë a bëjmë vejnë. Qa dujna me po të jemë, dujna me po tuning nëse, ne të shqyë se nëse s'na lijem, po tuning një e jashtë, kështë që në fail në kështë, ta ne e bojna tuning full, da me thonë, me ngrej edhe ma shpejt. Kështë që dhejtë nga banë safe, shumë më përgjën që ka bëjmë vej, tepër është e lojtë. Këjtë jam bëjmë vejnë e reklamim të vogël të BMW, që një ka që një kënë e BMW M-Pelshen F90, një ka që më përqenë djerën tepër. Besej se këni po kësi kërën, nëjse këtë BMW në besej se edhe në Kosovë ko si shumë kësi BMW, ja. Kështë që nëse këni po djerën këtë BMW në mund sësh lene një like, edhe lene e pështek po e këmë po. Kështë që shumë më përqenë këtë BMW, këna me bo video në tho tjera me këtë fuz, kështë që djerën dine edhe njerë kërë lujna është fall, nuk është Forza e jeme, këtë dhe më thosh crack ose së përdi që mja u kalëzu. Okej, okay. Që këna pjanë gjesëm këtë guma dhe më hoa dhe për ullëm. Okej, okay, bro, ja nëse me po kërë më atjonin kështë të na pjanë gjesëm këtë sanë, tani nëse të vishë pak kam i na mja rritë fillën të vita me shajtë bëm vizë. E të këshim në i po të fillën të tjera, mos pi bini po fillën të tjera, okej. Okay. Ja, ja, diçka se si kam shumë kërët mirë, për. Ja, ja, bëbësë ja ju. Diçka si të mloja, dhe me thomë, nëse, për tani apet, kështë në u hikën,
Hajt pjanë gjesëm BBS, hajt, ma se ne si BBS, ja se në fakt nuk ko kam BBS, po të bashkë fatë vëspi i kanë dhe mapet, se janë ka i rinë fatë. Okej, të janë dojnë o finot, po e kejmë, kështë që shkina pjanë gjesëm, kështë që të po maqisin ma sekse, kështë që finot i kina malësin ma të modhe, ta është që dojnë a mja bo veq e dhe, për mas, nëse na lijem për mas të branike dhe të spoilere me prejk, okej, okay, djem edhe se jam kohë dhe djetje dini ju kallë zëva, ta është edhe një fakt gripe, po edhe për shkak se ku mësu për test, kështë që sorry nëse keni prit video se live stream, a vjen shumë kez djem, kështë që sorry edhe një atë, kështë që këtë video set kina me postu, set topin kina me postu, dhe se vinë, kështë që i në ka e shini BMW në tipë o kam pëllqen për mas të pas ka një stil, nështë anë alien spoiler, spoiler si kisha në gjitë ishtë BMW i spialojmë, kështë që ta shkujna bojnë atyonin, kështë pësej si shtu fillën 605 i pas ka qështu, kështë që ta shtu kështu mëso 5000 me bo me tuning, mo me full tuning me bo tipë, kështë BMW në ka e shini për mas tipë foto të duk shtu. O këtë jam BMW në kina në drejtë që shini ka e shini për mas e kina BMW, po ta është dyna me dojnë në rrugë, me testu, nuk dhe ishta me po gjatë tjonin e sana, apë edhen, shkak se mos me mena më shumë ko. Jini ka e shini e kina një super bish, është një BMW në pashe fëllet, ma ho është një BMW djem se o ne knaqna me to, knaqna. Ok, e kina një super BMW, jini ka e shini, shkuna pak e kshion pak e mëna, ishtë pak dhem se jam të e prejk shpejt, kështë që sorry, jeni ka e shini kejt digital mëra në është kja BMW. Jeni ka e një zhume në shpak. Okej, ta që isëm nja se ma marra kli jam për me po këtë super bish jashtë. Jeni ka e shini jam e kina një BMW jam për se nuk është shumë e shpejt, atë në kështu që atë kire tira se i kam. është pak ma normale, po kështë që një vëzitje një knaci me këtë super bish. Okej, o ka qëtë flopi, asë më fësi shumë. Në kalë zënë se jena busa. Okej. Ne zemë këtë mujnë e milo gasa dush, këshëne. E kom bo si The Crew Dish, ose The Crew Dish. Që mujnë e milo ma shumë, ma pak. A ti dhona me sa to? Që është e mujnë e milo da me thosë si një të rolle dhe ma ho. Shë avë dhe kena një shaj që të në rupet. Ta mu shi pak asë. Ok, kena një Audi a dzoshe. Tejpër e lojt BMW-a, tejpër o kam pëlqen. Kështë nësi ju pëlqek e BMW-t jam ju kësha lu të kejtë me bo hashtag BMW. Edhe me bo like video. Ok. Ta pëllësi të gaz, nuk o djemi kallëzove, nuk o qa që shpejt. Se nuk mëna me bo tuning full, është hak se ato bohen gjatë online-it. E kështë që nata është nuk mëna me lu online. Vish offline, në që djemë një kalëzëva linkov të kam jalo pësht, për ata që të kanë qepi poskejt se në të kryin edhe ato kam jalo pësht, kështë që vesh ata që të di me punu me këtë sene, nëse zdi një djemë mëni me lu, në kry misionat edhe mëni me qilë kejt sene, ose hejstat një o kalëzëma është. Shkët, kështë që në dhja o tejpër të pëllqy, o shka ngrejt tejpër si fët. A oke, jina altë të ujtë. Okej, kejti kjo nga të kryjnë dhe më thot ashtë nga mujna vish me lupë për të qefe dhe më honë kejt kjetë mujna mi blej, kejt sëhenet mujna mi bo. Shte vishti që të ka dole. Në që kene djemë kompjeterat ma dëb dine se mundet mja bo crash ose mund një qetë dhe më thot që t'ja bojna një fëtë të mirë, vështë ta mushi pa gazë dhe mje. Hajt djemë ose kena ujtë me në zonë e pozitë mirë mja bo një fëtë. Nuk e dija mujna mja mu kësoj fëtët, po kështë që unë e përdu mja bo një fëtë edhe nëse së mujna mja bo, dhe më thonë nëse nuk mujna mi mërë këtë fëtë përshka këse është një fa programi dhe më është për online, kështë që nuk i dhja mujna dhe më mërë këtë fëtë, për nëse së mujna dhja më s'kam qka i ba. Jine ka e shini me vjo të i për seksi të ju duk, sëmë një, të i për seksi të ju duk, ja kësha bo dhe një me këse, kështë që më duke të bono, të i për seksi, kështë që gjajta bujna si safe ku kam analien. Në është të në rjendjem nuk e di se gëtë, përshka këse vishë online, ma mëti këm pas lu offline. Unë e këm pas post blenë. Ok, shuk, nejse dollëm pej t'i venë kërë patu ujtë, nëse deshte me bo një fëtë, po nuk mëjtu me bo bash një fëtë. Kështë që djem me editim, më po në dhirë në fëtë e dhe lojnë në vidjet. Kështë djem unë e përdu me pak këpër bëmë i pak që shtë,
Juste à mon apodou, ma pafndou, que te veillage pe sej se kon një kiqy ka vide për nesë, pa qenë jam mësë lëbane shirë, zë pësaj për komente, sot më një finë kënë fuzë, a vëzën kohë që dhe më vëllë me shkaku, fol, nëjse që të fuzën se jam të lua dhënë e që tash, që ja u lo fol më në me shkaku edhe, jo më në me lu, si jo në, kështë jam bane shirë, zë pësaj për komente, shino vite tjera, tung tung.